parapar këtu për në xhami, që nisin me sirën e beuje, që nisin të xhumand, i themi më drejt, me tefsir të Kur'anit familjar mbështetur nga mufesirinët e mëdhenj të umetit, pasaj ndjekur me jetën e pejgamberit alayhis salam, që janë të parapara për netët e diellit, do të thonë të shtunave në mbrëmje, të përfundoj me hadithin e Muhammedit a.s. me thënjët e ti, me sunetin e ti, nga një nga librat më kapital, si që është sahihi Imam Buhariut. Dhe kështu gjemati, ju dhe ata të cilët janë dashamir të njohjes, të dijes, burimore, të kenë mundësin, të dëgjojnë komente nga tefsirët më burimore të islamit dhe të ehli sunetit, dhe të medhebi tonë hanefi, pastaj të njoftohen nga jeta dhe vepra e Muhamedit sallallahu alaihi wasallam nga librat më kolos të jetës, siç e kemi zgjedhur librin Subulul Huda wa Rashad, i cili në botim është në 12-13 vëllime, dhe tani me Sahihul Buhari, marr nga një nga komentatorët më të mëdhenj të Sahihul Buhari, është një imam i madh nga më të mëdhenj të mëdhenjve të Hanafi, Imam Bedruddin al-Aini. Do të bëni sabër, jo gjithherë unë di se këto janë materiale akademik, këto mësohen në për universitete, po do të bëni sabër nga këto thesar të thellë, ne do të marim atë që është e dobishme për ne, aqë sa kemi nevojne, dhe nuk në të dalemi në çdo gjë që thuhet këtu. Me interes dhe me rëndësi është që ne të fitojmë bereqetin e leximit të hadithëve të Sahihul Buharit në xhamin tonë, dhe të bëhet hadith, të bëhet kulturë, që Sahih Buhari të shpjegohet në xhamin Buhara, ashtu si që ka edhe emin vetë xhamia. Pra, kjo mes tjera shka dhe nëndësi nga aspekti kulturor për ne musliman dhe edukativ. Rëndësia e hadithit. Ne muslimanët e kemi farës të besojmë se përveç Kuranit, duhet të ndjekim dhe sunetin Muhammedit sallallahu alaihi wasallam, dhe në asnjë mënyrë nuk kemi të drejtë të mjaftohemi vetëm me Kur'anin familjar. Janë paraqitur fraksione dhe gjithherë ka patur fraksione dhe tendenca që të përjashtohet suneti nga jeta e besimtarëve, të largohet suneti nga jeta e besimtarëve. Ndonjëherë të largohet me atë se nuk ka nevojë për të, ndonjëherë edhe kur nuk ka mundur të largohet, duke u përpjekur gjithnjë që të mbjellin në sunetin e pejgamberit sa në mësimet e pejgamberit sa mësime të rrënshme, të paqena, të trilluara. Dhe edhe një tendencë për të larguar sunetin, duke u mjaftuar kinse vetëm me Kur'anin dhe se nuk kemi nevojë për këtë. Dhe tendenca tjetër që të njollosit suneti dhe të përzihet me të atë që nuk është e vërtetë, të dija këto janë në dëm të thelbit të islamit dhe dëmtojnë identitetin islamik. Ne kemi fraksionet të quajtura kuraniun në botën islame, qoftë në arabe dhe qoftë në botët tjera, të cilët gjithnjë mundohen të largojnë sunetin nga nebesimtarë. Ndonjëherë mbajnë intelektual të mëdhenj, ndonjëherë mbajnë hoxhullar të mëdhenj, si të qofshin, kjo përpjekje duhet luftuar nga ne, dhe gjithsesi ne duhet t'i themi jo. Kanë shkruar mjaft libra ulemat për të treguar peshën e sunetit të ne muslimanët, por mjafton që ne të dim ajo që thuhet nga Zoti. Ajeti që lexova në fillim nga surat An-Najm, Allahu thot Bismillahirrahmanirrahim, wa ma yantiku anil hawa in huwa illa wahyu yuha. Ky, do thot Muhammedi a.s., nuk flet nga hamendja. Gjithë ajo që i thot ai është vahj, është shpallje që i shpallet nga Allahu Azza wa Jalla. Dhe Muhammedi sallallahu alaihi wasallam vet ka thënë: "Inna ma utitu al-Qur'ana wa mithluhu ma'ahu." Ma ka dhënë Allahu Kur'anin dhe një të ngjashëm me të. Ajo është sunet. Wa mithluhu ma'ahu e ka për qëllim Muhammedi sallallahu alaihi wasallam sunet. Dhe shumë ulema dhe mufesirin kur e thon kur e lexojnë ajet ku përmendet fjala hikme, wa 'allamnahu al-kitaba wal hikma,
thonë se qëllimi me këtë fjalë el hikme është suneti, është hadith. Pse Sahih Buhari? Ne muslimanët vëllezër, ehli suneti u e gjemati, që është pjesa dërmuse muslimanëve, rruga e drejtë e islamit, kemi mbas Kuranit një koleksion hadithesh që quhen kutub e sitte, 6 librat. Këto janë bazat kryesore të hadithit të pejgamberit sallallahu alajhi wasallam. 6 libra. Kemi edhe shumë libra tjera në hadith. Mirë, po këto 6 libra janë burimet më të shëndosha që i përmbledhin hadithet e Muhamedit sallallahu alajhi wasallam. Ka libra edhe më të mëdha se këto, më të gjera se këto. Mirë, po në ato libra përfshihen hadithe jo të kategorisë që përfshihen në këto 6 libra. Libri i pari këtyre 6 librave është libri i Imam Buhariu, që është i njohur si Sahih al-Bukhari, ndërsa autori ka quajtur El-Jami al-Sahih al-Mukhtasar. Imam Buhari ka rëndësi jetike për ne ehli sunetin dhe xhamatin, për shkak se në këtë Mukhtasar, i cili ka zgjatur afro 22 vjet derisa ka përmbledhur dhe ka shkruar, është nga librat, si që thonë ulemat e ehli sunetit, libri më i sakt mbas Kuranit famëlar, te ne muslimanët është ky libër, është Sahih al-Bukhari. Imam Buhari ka shumë libra tjera përveç Sahihut, mi po te kjo libër ka bërë gjithë një përpjek dhe ka patur qëllim që ti përmbledh vetëm hadithet Sahih të Muhammedit sallallahu aleyhi wasallam, dhe për atë dhe quhet Sahih Bukhari, që nënkupton se këtu janë të përmendura hadithet sahih që i ka zgjedhur Imam Buhariu. Për rëndësinë që ka ky libër te ne muslimanët, fetarisht dhe në shëriat, te ne ehli sunetin në formë të veçantë, e di të gjithë muslimanët. Mu për këtë, fraksionet tjera, jo nga ne nga ehli sunetit dhe xhamati, fraksionet tjera jashtë ehli sunetit dhe xhamati, e kanë në epiqendër të sulmeve të veta Sahih al-Bukhari. Më të mëdhenjt për tyre janë shijat. Shijat bëjnë përpjekje shumë të mëdha dhe sulmojnë shumë Sahih Bukharin dhe vetë Imam al-Bukhariu. Dhe kjo ka qenë një për atyre shumë faktore që unë dëshiroja të fitojmë nderin e leximit të këtij Sahih. Ne besimtarë të dashur do të lexojmë tekstin e haditheve, ajetet që i përmend Imam Buhari këtu, dhe ndonjë shpjegim të shkurtër nga Imam Bedruddin el-Ajni. Ju thash dhe në fillim, nuk do të mundemi të themi tëra dhe nuk është të nevojshme të thuhet këtu përpara xhamatit tëra që thuhet në këtë koment të gjerë, i cili koment është 15 vëllime. Sahih Buhari mund të jetë në 2 vëllime në botim, mirë përgjë njështë një nga komentet më të mëdhej të menë ciklopedik të Imam Buhariu. Dhe fillojmë pra. Bismillahirrahmanirrahim. Kitabu Bed'i l-Wahi. Kale Shekhu l-Imam al-Hafif Ebu Abdillah Muhammad ibn Ismail ibn Ibrahim ibn al-Mughir al-Bukhari rahimullahu ta'ala. Një. Babu kejfe kane Bed'u l-Wahi ila Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam ve kallullahi jalla dhikru inna uhajna ilajka kama uhajna ila Nuhin وَالنَّبِيِّينَ مِنْ بَعْدِ. Libri i parë me të cilin e fillon Imam Buhariu Sahihin është libri mbi fillimin e shpallës, Kejfe kanë Bed'ul Wahji, si i filloj të vi shpallja Muhammedin sallallahu alaihi wasallam. Pra, kitabu Bed'il Wahji, libri mbi fillimin e shpallës. Dhe kapitulli i parë është si i ka filluar shpallja Muhammedit sallallahu alaihi wasallam dhe ajeti inna auhajna ilaika kema auhajna ila Nuhin wa nabijina min ba'di. Dhe mbasi e përmend këtë ajet dhe mbasi e shkruan këshu kapitullin, Imam Buhari përmendën hadithin dhe thot që e përcjell nga Humejdi. E shihni se sa faqet duhet të kaloj nga komenti për të arritur të hadithit të cilin duhet të lexojmë. Më për atë thash se nuk do të ndalim në të gjithë të komente të gjera, por do të cekim tekstin
dhe shkurt shpjegime të vogla. Hadithi i parë është, Haddathana al-Humaydi, Abdullah ibn Zubair, kale, Haddathana Sufyan, kale, Haddathana Yahya ibn Sa'id al-Ansari, kale, Akhbarani Muhammad ibn Ibrahim al-Taymi, ennehu sami' al-Qama, ibn Waqqas al-Layfi, yakul, sami'tu Umar ibn al-Khattab, radiallahu anhu, ala al-Mimbari, kale, سمعت رسول الله يقول سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول إنما الأعمال بالنيات وإنما لكل امرئ ما نوى فمن كانت هجرته إلى دنيا يصيبها أو إلى امرأة ينكحها فهجرته إلى ما هاجر إليه. فاطمة البخاري نكت رجور حميدي إذا يملك نشت عبد الله بن زبير وثق Në ka të reguar Sufjani, kjo është Sufjani ibn Ujejna, thot, Jahja ibn Sa'idi, në ka të reguar Jahja ibn Sa'id el-Ansariu, nga Muhammad ibn Ibrahim el-Tajmi, nga Al-Kamja, ibn Waqqas el-Lejthi, se ka thënë, e kam dëgjuar Umar ibn el-Khattabin, radiallahu anhu, se në minber ka thënë, e kam dëgjuar Muhammadin sallallahu alaihi wasallam duke thënë, innamal a'malu bin niyyat, punët shpërblehen si pas njeteve, Wa inna malikul imrin ma nawa, dhe çdo njeri do të shpërblet për atë niyet që e ka. Fa man kanat hijratuhu ila dunya yusibuha, ai cili bën hijratin për ndonjë qëllim dinjaj, au ila imraatin yankihuha, ose për qëllim që të martojë ndonjë grua, fa hijratuhu ila ma hajara ilayhi, hijrati i tij do të quhet për atë niyet që e ka bërë. Tani Imam Bedruddin el-Ajni shpjegon disa momente këtu nga Sahih Buhari. E para është, pse Imam Buhari e lexoi e shkroi ajetin që lexuam në fillim, mbasi flet për shpalljen, ndërsa lexon një ajet. E ai ishte inna uhayna ilayka kama uhayna ila nuhin wa nabiyyin min ba'di. Dhe kush është lidhshmëria mes këtij ajeti dhe mes këtij kapitulli, pastaj kush është lidhshmëria mes këtij hadithi dhe mes ajetit, dhe kush është lidhshmëria mes këtij hadithi dhe librit për të cilin libër flasim, Sahih Buhari, ajo është fillimi i shpallës ose libri i shpallës. Tregon imami këtu tani, Bayanu Tasdir al-Bab bil Ayat al-Madhkura, shpjegimi se pse e filloi këtë libër të sahihu të vetë Imam Buhari me këta jetë. Imami shpjegon se qëllimi është që Imam Buhari ka dashur të tregoj se shpallja nuk është vetëm një dukuri që ka ndodhur me Muhammedin sallallahu alaihi wasallam, po është një sunne i Allahut azza wa jall, është një ligj i Zotit që ka ekzistuar për para Muhammedit alaihi salatu wasalam, duke filluar nga Nuhu e pejgamber pas ti, po edhe për para ti, mirë po këtu, e ka vequar Nuhin, dhe imami e shpjegon, jep disa shpjegime të ulemave të hadithit, sepse Nuhin e ka vequar Allahu Azza wa Jalla, kur para Nuhit ka patur dhe pejgamber tjerë. Pra, edhe njëherë, qëllimi Imam Buharit me këtë ajet që ka lexuar edhe e ka shkruar në fillim të këtij kapitulli dhe këtij libri, është libri mbi shpalljen, është që të tregoj se shpallja nuk është dukuri që ka ndodhur vetëm me Muhammedin sallallahu alajhi wasallam, po është ligj i Zotit, është dukuri që Allahu e ka bërë edhe me pejgamberët e tjerë përpara Muhammedit sallallahu alajhi wasallam. Pse është përmendur Nuhi? Ulemat thonë disa mendime. Disa thonë se Nuhi ishte pejgamberi i parë që kishte sharia. Mirë po Imam Bedruddin el-Ajni nuk pajtohet me këtë koment, sepse thotë edhe Ademi kishte sharia përpara Nuhit alayhi salam. Dhe ju i dini suhufet e Ademit. Ato suhufet që ato janë shëriar, se ato janë libër që fletushka që Allahu ka çuar atyre pejgamberëve për t'u mësuar ligjet e Zotit. E ato janë shëriar, ligji i Zotit është shëriar. Si më të saktë imami paraqet këtu se Nuhi është si babi njerëzim mbas Ademit alayhi salam, mbas tufanit, mbas përmbytjes. Dhe mu për këtë arsye veçohet në këtë jetë Nuhi e nuk fillohet me Ademin. Pra thuhet inna uhayna ilayka kama uhayna ila Nuhin wan nabiyyin min ba'di.
dhe pejgamber mbas ti. Pra qëllimi si më i sakt i këtij veçimi të Nuhit është se ai është baba i dytë i njerëzimit mbas tufanit. Dhe për këtë ka veçuar Allahu Nuhin në këtë ajet. Po kush është qëllimi i këtij hadithi dhe lidhshmëria mes këtij hadithi dhe mes këtij kapitulli? Imami këtu tregon se lidhshmëria është se Allahu atyre pejgamberëve para Muhammed a.s. dhe vetë pejgamberit a.s. u ka kërkuar gjithnjë dhe u ka shpallur që punët t'i bëjnë me një jetë të pastër për Allahun azza wa xhel. Dhe kjo është lidhshmëria mes hadithit dhe titullit të këtij libri, shpallës. E thot Imam Bedruddin al-Ajni, se Allahu ka thënë në Kur'an bismillahirrahmanirrahim, wa ma umiru illa liya'budullaha mukhlisina lahud-din. Ato pejgamber që ka shpallur Allahu prej të Nuhut dhe pas Nuhut dhe para Nuhut, i ka udhëruar Allahu e ya'budullaha mukhlisina lahud-din, që të adhurojnë Allahun me sinqeritet. E ki sinqeritet, ulemat e tefsirit thot el ikhlas, mukhlis, ikhlas do thot është një jetë. Dhe kështu kuptohet lidhshmëria mes këtij hadithi dhe këtij kapitulli. Mes këtij hadithi dhe ajetit, ndërsa mes lidhshmëria mes hadithit edhe këtij kapitulli është se pejgamberi alayhisalatu wassalam këtë hadith e ka thënë kur ka shkuar në Medinë. E në Medinë fillon forca e pejgamberit sallallahu alajhi wasallam, fillon zhvillimi i pejgamberit sallallahu alajhi wasallam, fillon shteti i pejgamberit sallallahu alajhi wasallam dhe përfundojnë shtypjet dhe përsekutimet që i kishte në Mekë Muhamedi alayhisalatu wassalam. Dhe për këtë arsye lidhet hadithi i hijretit me fillimin e shpallës, sepse është një fillim tjetër kjo për Muhamedin alayhisalatu wassalam. Ndërsa një koment tjetër i ulemave është se fillimi i Muhammed a.s. fillimi i shpallës së Muhammed a.s. ishte një hijret. Hijret kushi? Çfarë hijreti? Hijret pi dalaljetit, pi gjahiljetit në shpetlën Hira, prej njerëzve, prej humbjes në udhëzimin e Allahut azza wa xhel. Dhe mbase ishte një hijret i till fillimi i Muhammed a.s. dhe pastaj dhe i vi shpallja, mu për këtë Imam Buhari ka dashur që për këto arsye ta filloj librin e shpallës me hadithin e hijretit dhe të nijetit. Dhe thot innama al-a'malu bin-niyyat wa innama likulli imrin ma nawa faman kanat hijratuhu lidunya yusibuha aw limra'atin yankihuha fa hijratuhu ila ma hajara ilay. Kush veprat shpërblehen sipas nijetit, ose veprat quhen, llogaritën, si mbas një jetë, a e cilje bën hijretin për një qëllim dinjaje, ose për të martuar një grua, hijretit du t'i quhet për atë një jetë që e ka bërë. Këtu edhe njëherë vinë në shprehje rëndësia e një jetit të pasër për punët që i bëjmë vëlezër të dashtë. Nuk lejohet të bësh një punë për diçka tjetër, përveç razisë së Zotë. Namazin që e bën duhet ta bësh rizalillah. Kjo është fjala e ikhlasit, sinqeritet në niyet. Zekatin që e jep, sadakan që e jep, duhet ta bësh rizalillah. Se nëse nuk bëhet rizalillah, do të quhet për atë që ke bërë. Mu për atë kemi shumë raste ku na tregon pejgamberi alayhisalatu wassalam se në botën tjetër do t'i thuhet shembull shahidit: hajtë të hishë në gjennet, të fusëm në gjennet, do të ndalë Zoti, dhe thotë, për cilën luftove atje ndinja, për atë që ke luftuar, atje kërkoj se vapë. Pra, ne mendojmë ashtu si i shohë, mirë për mbrendit i di vetëm, Allahu Azza wa Jalla. Mu për këtë shumë më rëndësi, ta pastrojmë një jetin, dhe një jeti nuk lejohet të bëhet për asnjë tjetër përveç Allahu Azza wa Jalla. Kush është sebebi i ajetit që e lexon Imam Buhari, sebebi i zbritjes së këtij ajeti që e shkroi Imam Buhari, është se ehli kitabi, i thartë librit, i kërkuar Muhammed a.s.
që në qofë se është pejgamber, të sjellë një libër komplet me një herë, ashtu si i usolli Musa a.s. Dhe mu për këtë, si gjevap, si përgjigje, Allahu e zbret ajetin që lexuam në surat Nisa. Inna uhajna i lejke, kema uhajna i lanuhin, që të rëgoj se edhe Nuhit, edhe Musës, po ashtu edhe Muhammedit, vetëm Allahu jep shpallje dhe Muhammedin është njëtë si pejgamberit tjerë, ani pse Kurani vjen cop-cop dhe nuk vjen i kompletuar me njëherë. Si ju e dini, Musës i erdi të uratin në Gjebelit Tur, Tur i Sina, i erdi këtuar me njëherë, suhufet, i dini leuhat, nërsa Muhammed dhe Lesaram i erdi mërenda 20 ca vitësh shpallja e Kuranit herë mbas herë dhe cop-cop. Ndërsa është e njohur se shkak për këtë hadith që e ka thënë Muhammedi a.s. si që për cilë Taberani nga Imam Ibn Mas'udi radiallahu anhu, se ka qenë në njëri që e ka bërë hijretin për një grua të quajtur Umul Qais. Ka dashur ta martojat Umul Qaisën, mirë po jo e ka bërë hijretin, se ka qenë musliman dhe ka bërë hijretin me Muhammedin a.s. dhe ai për të martuar atë e ka bërë dhe ai hijretin me Muhammedin a.s. Dhe për këtë rast e ka thënë Muhammed e samë këtë hadith, innama l'amalu bin niyat, o innama li kulli imrin ma nawa. Që të tregoj se për çfarë ke bërë hijretin, për atë do të kesh përblimin. Që se ke bërë hijretin për Muhammedin a.s. për Allahun dhe për fen, do të kesh ash përblim. Që se ke bërë për të martuar një grua, e martove atë dhe atë që ke nga hijreti. Me ka që të përmbidhim ne dhe të vazhdojmë në javën tjetër, tashmë tama me atë se si ka filluar shpallë Muhammed a.s. Në hadithin e ditë të këti libri, fillon Imam Buhari të tregoj se si filloi shpallë Muhammed a.s. dhe atë do të shohim në herën tjetër. Allah u shpërblef për vëmendjen. Wassalamu alaikum wa rahmetullahi wa barakatuh. Ridha lillahi al-Fatiha.